prej themelit deri në kulm. Projekti i Bashkimit Evropian e Shkollën Dardania ka shifrën mbi 2 milion euro. Bashkimi Evropian e ka bërë një renovim të shkollës shtatore e Vitomëritës komplet, prej themelit deri në kulm. Shkollën tonë është bërë një ndryshim i mirë, një ambient shumë i mirë për nxënësa dhe shpresoj që të vazhdojmë me këto investime edhe në të ardhmen. Projekti i Bashkimit Evropian e Shkollën Dardania ka shifrën mbi 2 milion euro. Këto janë të përfshira investimet në të gjitha aspektet, të fillu prej mureve, që e bën edhe më të veçantë pamjet estetike që i kanë, që ka lloj-llojshmëri të ngjyrave, që është shumë më e kapshme për syrin e nxënësit. Mirë po, nuk do të vlente kjo nëse nuk do të ishin investuar edhe në rrjetin e energjisë elektrike, në rrjetin e ujësjellësit. Sot kemi një ndriçim jashtëzakonisht shumë të mirë edhe nëpër klasë edhe nëpër korridore, madje vlen mu përmend që në korridore janë të vendosura dritat me senzor, të cilat ndikojnë edhe në eficiencë të energjisë elektrike.